Kemi folur edhe më përpara në kuadër të kësaj rubrike në Bonbon në WhatsApp për problemet me cilat ballafaqohen komuniteti të verbërve dhe personave me të pamë të dobësuar në Kosovë. Kanë telashe të shumta, por kemi përmendur që këta përpos telashave dinë edhe të krijojnë art. Kësaj herë po flasim për një ekspozitë me punime artistike dhe artizanale të femrave të verbra të Kosovës, një ekspozitë me karakter shitës, organizuar nga shoqata të verbërve të Kosovës dhe financuar nga ambasada amerikane. Qëllimi i kësaj ekspozite ka qenë që të dëshmojë se edhe të verbrit dinë që të shprehin në mënyrë artistike ndjenjat, por sigurisht edhe aftësitë e tyre. E pikërisht për ekspozitën në studio kam drejtorin e shoqatës së të verbërve të Kosovës, zotin Megjit Foniqi. Zoti Foniqi, mirëseerdha. Mirëseerdha. Faleminderit për ftesën. Unë e thash që kemi folur për problemet, por tash do të flasim për ata që krijojnë gjithë këta njerëz. Është vërtetuar ajo që mund të themi se s'është e pamundur që personat e verbër të bëjnë art, por a ka qenë e vështirë për këta njerëz? Po, fillimisht do të them 2-3 fjalë rreth sponsorizuesit të kësaj ekspozite. Sigurisht. Është fjala për ambasadën amerikane, që shoqata e verbëve të Kosovës ka realizuar një projekt nga kjo ambasadë, ku në këtë projekt kemi pas disa aktivitete dhe ky projekt ka patur një karakter ndëretnik, me qenë se bëhet fjalë për fuqizimin e bashkëpunimit ndëretnik, si që dihet në Kosovë për pas shqiptarve jetojnë edhe komunitetet të tjera. Dhe fillimisht projekti ka shku me tri punëtori të organizuara në Gračanicë, në Prishtinë dhe në Mitrovicë të Veriut. Po ashtu, në fokus të këti fuqizimit bashkëpunimit, ka qenë implementimi i ligjit për personat të verbër, konventa ndërkombëtare mbi të drejtat e personave të aftësisë kufizuar, si dhe legjislacioni aktual në Republikën e Kosovës në të mirë të personave me aftësitë kufizuara. Nikosisht, në muajin e kaluar, kemi patur organizimin e garave në shkrim dhe lexim në brajl për të verbër, si dhe garat në shah, ku kanë qenë edhe këto gara me karakter multietnik, do të kanë qenë të përfshirë edhe minoritarët sërbë dhe të tjerët. Ndërsa, ekspozita sotme ka qenë e organizuar me punimet artistike të një studente e të verbër, e cila në parafituimet e saj, apo në imaginatën e saj, ka bo figurat të cilat i kanë mahnit vizitorët, jo vetëm këtë rast, por e njëta ka pas ekspozitë edhe më herët, por risi ka qenë sot edhe prodhimet artizanale të femrave të verbra, të cilat kanë qenë jashtëzakonisht të mira, por për fat keq prania ose prezenca e tëftuarve ka mungu të e marë për bazë neglizhencën apo paragjykimet e ndryshme se qka mundet personi verbër të krijojë ose të bëjë, por që ekspozita në fjalë, po mendoj e ka demantuate, se ka patur qka të shifet në atë ekspozitë. Regjia tash po na sjell edhe pamje të ekspozitës dhe është edhe Yllka Berisha me pikturat e saj. Herën e fundit kur keni qenë në këtë studio, zoti Megjit, të pata pyetur se si krijojnë imazh personat me aftësitë kufizuara me të pamë të dobësuar dhe të verbrit. Patë folur për imazhin që krijojnë ata në kokë, në bazë të rrethanave, në bazë të hapësirës kuqe zërit, tonit, sigurisht, dhe tashmë që përmendet edhe piktoren, ndonëse e verbër, por piktura me të vërtet bukura dhe e dëshmon këtë. Po, po. Po them, janë 19 piktura të Yllkës. Ashtu. Një studente në dy fakultete dhe e talentuar për pikturë. Ashtu, ashtu. Si ka punë ajo me pikturën? Ka përkraje? Nuk ka përkraje, këto i banë kryesisht në forca vetanake. Ekziston vullneti edhe gjatë intervistës që ka zhvillu televizioni juaj me te. Ajo, në thot, është dhunti e Zotit që dënë dhe dënë pikturën, nuk është kurfar sfide, por është knaqësi që i ofron
në pikturimin e saj. E tash, sa është vetë në gjendje për ta shiju ato, ajo është qashtë tjetër. Por, kur thash maherë që pyte si mundet i verbri, po them imaginata, perceptimi, percepcionet e ndryshme të personave të verbër, nuk do të thotë se nuk mundet ti identifikoj objektet me një përshkrim të vogël vizuel nga ona e një bashkbisedusi, atër personi i verbër e ka atë imazh se si duket, qka është, tek është, por këtu bën dallim për personat e cilët lindin të verbër, tek ata është diç tjetër. Sigurisht, por duhet të flas edhe për krime artistike, anë pse mund t'i quajmë artizanale, por janë artistike, që janë ekspozuar këtu pos pikturave të ylkës, ka pasur punime dore, bluza, xhempera. Po. Po them, i verbri me imaginat mundet t'i përballoj të gjitha. Do të thotë, nuk është të thonën ajo me pa, por nëse e ka në imaginat edhe dora, edhe të tjera që është fakt humbja një shqise, automatikisht katër shqisa tjera i dalin në ndim për me kompenzu atë mundësi, dhe kështu që nuk ka kur një farë problemi për kryerjen e një mori punës dhe detyrash nga ona e personave të verbër. Dhe unë thash në fillim që ekspozita ka karakter shitës. A ka interesim të njerëzve për të parë, Po them, për t'i vlerësuar dhe për t'i blerë nëse ju pëlqen? Në vetë faktin që prania nuk ishte, edhe ata që ishin vetëm kalim, thi lavdronin, është bë punë, është punë mire, krejt ato, por nuk ka të interesuar. A qëllimi jonë ka qenë që kjo ekspozit të kjetë edhe karakter shqetës me qëllim të nxitjes së punës për personat e verbër ose femrat, ose në këtë rast piktoria që ka bo këto pikturime, ta josh në mënyrë që të vazhdoj më tutje. E me këte mund të them edhe është një dekurajim i personave të verbër për punë, se me njëherë humbat bindjen ose besimin, se që unë e komponu, por nuk i ka pëlqy ose nuk ka treg. Por, po them, kush është interesuar, mund të orientohet tek ne në shoqat, do t'ju japim numrat kontaktues personave cilët punojnë, i kanë punu këto punime edhe mund të vinë dhe të blerja atyre. Si mund të datë që janë të interesuar të arrinë kontakt me shoqatën? Përmes shoqatës, përmes numrit kontaktues shoqatës. Që mund të gjenë edhe në internet? Mund të gjenë edhe në internet, pak unë një farë probleme. Unë duat të flasë pak edhe për ndimen nëse ka nga institucionet për njerëzit e verbër cilët krijojnë artë, qoftë për ylkën për shembull me pikturat e saj, qoftë edhe për gratë të tjera apo për të gjithë që punojnë, edhe këto punime artizanale që u panë, a ka? Lorek, në përgjithësi për kraja e këti komuniteti është e vakët nga ona institucioneve, për pas këtyre prodhimeve artizanale e pikturave, ne nga të verbrit kemi edhe muzicient që talentuar, që ka me siguri jeni ndjeni që shembol tash një verbër është pjesëmarrës në këtë në Top Fest. Unë e Kukshini, student i fakultetit të arteve këtu në Prishtinë, mandej është një tjetër po ashtu student i verbër në fakultetin e arteve në Pej, kem një vajzë në shkollë Ismail Qemali dhe në shkollë të muzikës që i ndjek paralelisht të dyjat në zonë se klasës tretë nëse nuk gaboj shkollës pilore, një pianist e jashtë zakonshme, por po them është mungesa e vendisimit institucioneve, para gjykimit, duke marë për base personi verbër, është i verbër, vetëm du t'i ofrohet një ndim materiale sa për eksistencë e për të tjerat. Zoti, me gjithë po thuni para gjykime, por njerëzit që janë institucione, do duhet të ishin ata që tentojnë të heqin para gjykimet, sepse nëse ka para gjykime nga një person fizik, një njeri i thjesht, atëherë dikush do të mundohej që t'i thyej ato para gjykime, por njerëzit në institucione me para gjykime? Po,
janë paragjykime të cilat shumë vështirë shterohen, humben, me vetë faktin që prej vitit 2005, do të të pas luftës, Shoqata e Verbet Kosovës ka sensibilizu, ka arrit në një, si me thonë, një fuqizim të nevojave dhe të kërkesave. Kemi arrit tash, po po them, jonë ato paragjykime dhe sot e kësaj ditit e disa zyrtarë që kemë rasin kur shkojmë habitën, brengosën, vetëm të marrin atë anën karitative, ose të mëshirës, si i verbër, e nuk të trajtojnë si të barabartë. Sot në kuadër të fakulteteve, të Universitetit Prishtinës dhe universiteteve tjera private, kemë dikun mbi 40 apo 50 studentë që kanë regjistru, por me disa paragjykime, a mundet, si mundet, na nuk mundet me t'i ofrojmë. O, zotri, ti i ofroj mësim adekuat për teknike, për ato tjerat, për përgjigjemi vetë, ose vetë personi verbër, ose shoqata me ndihma dhe donacionet të ndryshme, kemi arritë ju kryojmë literaturë adekuatë në shkrim në brajlë, në teknikë akustike, kemi kabinetin informatikës, kështu që kemi arritë, jashtë zakonisht shumë, por paragjykimet janë evidente dhe janë pranishme, edhe sot e kësaj dite. Zëtë me gjithë krajës bisetës, në njërë nënë të ekranit, shfaqim edhe një film dokumentar. Për çfarë është fjala? Regjia do të na mundësojë që ta shohim përsëri në ekran të ndarë. Filmi në fjalë është kontribut i UNDP-s në vitin 2014 që e ka bë me një shumë simbolike të mjeteve për një nevojat për sfidat e një studenti të verbër i cili has gjatë rrugës prej shtëpis dhe në fakultet edhe në asjeltës. Filmi e paraqet nevojën e një studenti të verbër, se dhe ajo është i barabart me të tjertë, por i nevojitet një asistencë, një ndihmë, si në përqelje prej shpijes dheri në universitet edhe në asjeltës. Edhe aty i hasë sfidat, problemet me cilat ndeshët personi i verbër dhe janë nevojat para ku të përmes shkrimit tregohet që ligji për personat e verbër i cili është miratun vitin 2012 sa do pak do të zbus nevojen për krijimin e kushteve të favorshme se për të angazhu shembol vlaun, motrën apo diken tjetër duhet kompenzim e ky kompenzim është arritë për mes miratimit ligjit, që ka një jem jashtëzakonisht të knaqur edhe të them sinqeresht se komunitetit të verbërve me këtë kompenzim për efekt verbrije që është dhënë, në mas të madhe e ka përmirësu gjendjen ekonomike sociale në familje. Edhe trajtimi, edhe qasja, edhe familjarëve, ndaj këtyre personave, tani është më ndryshe dhe ka një mirë kuptim më të mirë edhe më të madhë në familje. Nuk mund të lëmë anash problemin, ndonë se titulli i kësaj bisede është arti në dua nga duartat të verbërve, por nuk mund të lëmë anash problemet. Duhet pa tjetër një person të përcjell të verbrit në komunikacion. Ka semafor me tingull që sigurisht i lajmëron kur është gjelbër ta personat e verbër që të kalojnë rrugën, por a kanë guxim njerëzit e verbër që të kalojnë rrugën ndonë se semafori është i gjelbër, ndonë se është në vijat e shënjuara për këmësor? A ka guxim? Ndëgjo, është problem jashtëzakonisht i madhë së qasja në rrugë për faktin se komunikacioni apo trafiku është kaotik dhe ndërtimet, punimet në rrugë e ato nuk ka garancion personi verbër ta merë shkopin e bardhë edhe të del në rrugë vetë të shkon, se ka mundësi edhe atë me bo, mirë po, qka ti bëjsh barierave cilat gjatë shkurjes në rrugë i paracitin kanalet të ndryshme, punimet të ndryshme, edhe personi i verbër 100% e ka problem, jashtë zakonisht madhë lëvizjen e lirë në qytet, pa shoqërues
është e pamundur të dilet për t'i kry nevojat dhe pun të tjera. Por çka na brengos në këtë fakt, edhe nëse kur dalim edhe me shoqërus, ende nuk është vedia e qytetarve në qoftë në posta, banka, institucionet tjera, ku nuk i jepet përparësi për kryerjen e punëve personave me aftësi të kufizuara në këtë rast, jo vetëm të verbërve, kur kjetë parasysh fakti se për ta kryer punën, personi i verbër duhet me shku me diken, do të me angazhu diken tjetër. Në këtë rast, dy vetë po pengohen. Asë si kur të kishtë qeni i shëndosh, po mendoj fizikisht, kishtë me shku me kry punën vetë pa probleme, edhe me prit në radhë nuk është problem. Mu më kujtohet ma herët në për ambulanta, në për institucionet ndryshme, gjithmonë ka qenë përparësia e personave me aftësi të kufizuar. E sot këte mos them asë kundësën e gjem, por në shumë të në rasteve nuk kanë mirë kuptim për t'i dhënë lirinë ose të drejten që ta kryj punën ma herët se të tjerët. Edhe jo për një privilegj, por për faktin se ka angazhu një njëri që ndoshta kalon punë ku më di çfarë ai për me shku me ndihmu këtij personi. Unë nuk dua të largohem pa folur prapë edhe për artin. Do të ketë ekspozita të tjera nga për t'i ekspozuar, pra për t'u parë punët që bën personat me aftësi të kufizuara, konkretisht personat e verbër, qoftë edhe pikturat e ylkës, qoftë edhe materialet e tjera artizanale, të ato që janë ekspozuar. Po, Lurik, kem një iniciativë, ende nuk e kem publiku, po kështu në vete, me ndonjë projekt, apo me ndonjë donacion, do të përpiqemi të bëjmë një formë të një puntorie, apo një lokali, ku do të jetë ekspozuara edhe punimet artistike, edhe prodhimet artizanale, në mënyrë që qytetarët e tjerë të kontribuojnë për të përmirëqenjen e qytetarëve të verbër, ata të cilët prodhojnë piktura ose punime artistike, artizanale, por nevojitet pak lek për mirëmbajtjen e tyre dhe për mbarvajtjen, sigurimin lokalit, sigurimin ndoshta edhe një puntorit që do të qëndrojë ndoshta 2 orë apo 4 orë në ditë. Besojmë që kjo do të jetë ndoshta forma më e mirë e sensibilizimit edhe asaj që ti dëshmojmë të tjerëve se edhe personi me aftësi të kufizuara ka mundësi të krijojë edhe të jetë kontributdhënës e jo vetëm shfrytëzues i të mira materiale që i ofron institucionet apo shteti. Dhe me këta është një mundësi që ne kemi një moto zbulo aftësitë, krijo mundësitë. Me këtë rast, me këtë formë besojmë që një numër i konsiderueshëm i të verbërve do të angriste edhe buxhetin ekonomik familjar me këto prodhime të cilat do të shiten, që ekzistojnë në shumë qendra të ndryshme të Evropës perëndimore apo të vendeve të ndryshme. Zbulo aftësitë, krijo mundësitë. Le të jetë një moto, pra që do të dëgjohet nga të gjithë. Po shpresojmë. Për të kriju hapësirë. Po shpresojmë. Në ditë më të mira, por mbetet të shifet. Unë ju falenderoj shumë që erdhe këtu, zotë Mexhit, që patë mundësi të flasim sa do pak për punën tuaj dhe punën artistike, artizanale të personave me aftësi kufizuar konkretisht. U përpoqëm që në pika të shkurta të tregojmë atë se çka mundet i verbri me punu, edhe ka dhe shumë aftësi dhe shumë profesionet të tjera ku të verbrit janë të denjë me të tjerët, por vetëm duhet zhduk para gjykimet, mos të trajtohen si barë e shoqërisë, por si pjesë dhe si kontribuës të kësaj shoqërie. Ju falenderit. Falenderit shumë. Gjësia jonë.